ashtu për shëndesë dhe me kryetarin e partijës zotri Ernat Fejzullahun. Juve të praneshë. Tani, vazhdoj me ja e dy proces verbalista dhe verifikues të proces verbalit. Vëllë propozojmë për proces verbalist. Asim Zimberi dhe Almedin Jakubi. Pra, kush është për? Kundër? Të përmbajtur? Sot, gjithë të verbalistët të zënë vendin e tyre. Kryetar, kontar dhe si kandidat të Partisë Demokratike Shqiptare. Kam një nder dhe kënaqësi të veçantë ku përshëndes të gjithëve e në veçantë të përshëndes kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare, zotri Mendu Thaçi. Gjithashtu përshëndes qiellin drejtues, deputet, antarët e kryesisë qendrore dhe gjithë juve të pranishëm. Një shfrytëzoj rastin ju falenderoj të gjithë dhe juve për besimin e dhënë. Bizjedhja ime në postin e kryetarit të RDSH-s në degën e Kumanovës për mua është privilegj, por në radhë të parë përgjegjësi e cila më nxit edhe më shumë që t'i shërbej rinisë demokratike shqiptare me vetë mohimi dhe sakrificë. Sot në Maqedoni është prezente një situatë mjerueshme politike, ku rinia shqiptare ballafaqohet me probleme të mëdha. Sot i takojmë raste nga më të ndryshme të probleme, ku rrahen të rinj shqiptar, rriten dhe burgosin shqiptar. Gjithashtu ballafaqohemi me probleme të mëdha ekonomike dhe me një papunësi të lartë. Shohim raste ku një pjesë e të rinjave e kanë humbur shpresën dhe detyrohen të marrin rrugën e mërkimit, ku të gjithë këto janë si pasojë e heshtjes së heronjëve tanë në pushtet. Dihet që Partia Demokratike Shqiptare historikisht ka qenë bartëse e proceseve dhe ndryshime në shoqëri, për çka ajo rreth veti ka pjesën në lojtarë dhe më të shëndosh të kombit tonë. Aparati shtetëror dhe strukturat e caktuara gjithnjëherë e kanë shantazhuar dhe penguar Partinë Demokratike Shqiptare në forma dhe metoda të ndryshme. Ato vazhdojnë edhe sot, por nuk do t'ja arrin dot, pasi se antarësia e Partisë Demokratike Shqiptare së bashku me kryetarin e partisë zotru zotri Mendu Thaçin e në veçantë rinia janë të gatshme të përballen me çdo sfidë dhe të sakrifikohen për idealet kombëtare. Më lejoni që para jush të prezentoj kryesinë e degës së RDSH-s në Kumanov. Nëmbrietar Shpend Aziri, antar Fatum Sejdiu, Samir Sadiji, Agon Bajrami, Qendrim Jashari, Besim Ismaili, Shpëtim Jashari, Erdoğan Kurtishi, Erdoğan Spahiu, Dardan Murseli, Tepik Gani, Azem Sali, Shkëlzen Jakubi, Astrid Sejdiu, Fitor Ali, Lavdrim Atloj, Granit Shaini dhe Samet Bilal. Ju falenderoj. Si do dhe mdeje kur flas para jush, kur flas në Kumanov, kur flas në Likovë e kështu në radhë. Ta që në Likovë se gjeneratët e vjetër e shpesh manipulojnë para rinis me një formulim se ju thojnë e armja është e juaj. Ndo është e armja po, po e tanishme është e rinis. E tanishme është ajo që u avant të mirë jetë në rinis, u avant të keqe, dhe kjo e tanishme ka emrin politikë. Sigurisht, ka shumë kundështarë dhe armiqë Partisë Demokratike Shqiptare, qëse Shqiptare, që edhe juve u ashtrojnë njëtat pyetje që vi shtrojnë mund. Pse të shumë shtire ka Partia Demokratike Shqiptare të fitojë? Përgjigjen e dinë, për nuk mund të pranojë. Është partia vërtet Shqiptare, dhe është partije cila paraqet idenë shqiptarëve në Maqedoni. Lufta kundër kësaj partije është e pamëshirshme. Për shkak se armiqtë të çështjes shqiptare dinë dhe janë sigur se nëse arrin ta eliminojnë këtë parti pe skene, janë rahat me çështjen shqiptare 100 vjet në Maqedoni. Ka shumë fakte dhe argumente se si ata bashkohen kundër PDSH-s dhe bashkohen kundër platformës PDSH-s dhe shqiptarëve.
e patë se rangën e dytë të zgjedhjeve lokale, edhe LSDM-ja, edhe FMR-ja gjithë për krahën budrinë, oponentin tonë, që është e çuditshme. Por nuk është as pak e çuditshme. Për shkak se këta njerëz që e kam janë në budri, dhe ju heci i tyre, në darkën në atatë njëtën që e ta zanës ministri i tyre i mbrenqën. Se të rritë shqiptarë nuk pas kanë përgatitje fizike për të bërë pompa sklega dhe për të vrapu 3 minuta. I dhe zhërë, va e në vedi se. Shonë kombin tanë dhe në të shponë kombin tanë. Njështë një autoracizë, po qmenduria nuk ka fundë. U mendoj se një rezultat të jashtë zakonë shumë pozitiv që e pati partia jonë zgjedhjeve të kaluara në Kumanovë dhe Nikovë, fletë se kjo është partia e gjithë shqiptarëve. Ju e dini se votat dhe mbështetja për ne shkon në mënyrë paralele, prej manastirit dhe Nikovë. Ne nuk jemi parti që i vjerin votat në përkatundet tonë, si në Zajazin, në kështë 20.000, dhe të temi që e kemi mbështetja e gjithë shqiptarëve. Unë besoj se ne gjithë bashku duhet të organizohëm. Nuk ka dilema se vëdëria dhe lideri i tyre kalive në dita ditës në do të shkatrojë. Por ne duhet t'japim një angazhim maksimal që ata të kalujnë në të kaluarën historikët qitarën. Si tonin për para pleqë tonë, i thotaj babës, ishte rëzu hoqët për minarës, këtë dhe këmë shtiri dhe unë pak. Në kjo është detyra në obligimi gjithë neve që të veprëm këtë mënyrë. Sigurisht do të pajtohemi, nuk ka nevojë të flasë te për përqështje politike, përshka këse kryetari i ligjë u zgjedhë i degës, Kumanovës, forumit rinor, në mënyrë taksative i përmendi gjendjen e shqiptarëve këtu në Maqedoni. Që është me keqe dhe me rëmën se shqiptarëve në Malëzi edhe shqiptarëve në Serbi. Kishtë e një gjishëm shakathën Halilin të bëjnë kërëtarë të forumit të rinorë partijës. Halilin se bëjnë për ndoshtë të pikomandohë të të bëjnë. Në angazhimin tonë të përdiqëshë, në mbështetjen që jam në këti projekti dhe kësaj platforme, duhet të flasim me gjithë njerëzit, me gjithë shqiptarë. Të themi se kjo platformë e bënë mirë për të gjithë. Kjo platformë siguron idare dhe bukë për të gjithë. Kur dikush donë vetën vetë jetë mirë, dhe të këtë idare vetën për veti, Zotë ja merë edhe ati idare, ja merë edhe bukën, ja merë edhe gjithë mirë. Unë mendoj se jemi në një rrugë shumë të mirë dhe shumë të drejtë. Kjo betejë nuk është e vogël, nuk është e lehtë. Janë krejtësisht i vetëdijshëm. Mos mendoni asnjëri se nuk e di në çfarë përshtatësi ballafaqohet. Zullum mbi zullum. Zullum Aleameti, zullum Maqedonit. Janë zjerë fëmijë prej pune, janë mirë shqiptarët pa mbrojtje sociale, janë furgos, janë aresto, janë mos pranon vendet punës, deinstitucionalizim dhe desistemim të plotë të shqiptarët. Po të gjithë bashku, duhet t'i bindim edhe ata që edhe pak në është ta mendojnë ndryshe, e kur të bashkohemi, jo qeneri i Sahmerit dhe Gruevskit, po dhe shqetamin e qesin të lotë. Nuk në barë, kërëmë. Qo popullë në botë, qoftë dhe popullë pa të velë, që janë bashku rreth në ideje, nuk ka mund t'i ndalë as kush. Unë mendoj se është momenti volitëshëm që gjithë bashkë të angazhohëm. Për ndryshe, ju falenderoj për gjithë angazhime edhe ju dëshëroj shumë sukses. Edhe forumit rinor, edhe partijës, edhe gjithë shqiptarë. Ju thras që në 28 në dorë merë një pjesë në konferencën e forumit rinor e cila dhe zhvillohet në Kumanovë. Qa të qatë. Kësa simbolika, Kumanova është qytet jashtë zakonisht një rëndësishëm për shqiptarë, po Kumanova nuk e përdojë flamurin këmëtarë në basë asaj që i ka da e sabin Aleametit.
Këtë ditë e flamurit, në ditë një mobilizim për gjithë shqiptarë, po socialisht për shqiptarët të manot, në përmjet asaj konferencë të tregojmë ne se jemi tërsisht pak nashëm me këtë pozicje e kemi. Falemderit shumë. Tavlan Seferi, Sabir Saliu, Donat Asani, Ramadan Asani, Ildrit Gjeradini, Limani, Fatum Sidiu, Zener Miftari, Qelan Isaku, Labinot Berisha, Zim Asili, Driton Sediu, Hamdir Selmani, Edison Ameti, Shotir Shemshiu, Sedat Lutfiu, Erzan Murati, Loren Abdiu, Arjen Ajdini, Arment Mehmeti, Ardit Bajrami, Adi Adeli, Gjergjet Aliu, Shpëtim Suleimani, Nebe Emili, Brinor Ismaili, Eguran Ferati, Rahit Mehmeti, Begir Sali, Agir Demir, Berat Maçifi, Adil Arifi, Rahmet Lutfiu,